Një round i tretë i bisedimeve të konfliktit midis Ukrainës dhe Rusisë ka përfunduar me zhvillime të vogla pozitive në lidhje me korridoret e mundshme humanitare sipas raporteve. Agjencia e lajmeve Reuters raportoi se një negociator ukrainas konfirmoi se kishte pasur zhvillime të vogla. Krijimi i korridoreve për evakuimin e civileve nga qytetet e shkatëruara nga lufta ka rezultuar i vështirë ditët e fundit me Ukrainën që akuzon Rusinë për vazhdimin e bombardimeve të saj. Civil duke përfshirë fëmijë janë vrarë gjatë përpjekjes për të ikur.